Presidenti I Serbisë Aleksandar Vucic ka konfirmuar se presidenti kinez Ç'do do të vizitojë Serbinë këtë vit. Ai këtë e deklaroi në një ceremoni të organizuar për ambasadorin kinez në Serbi me rastin e festës së vitit të ri hënor. Në vitin dragojt prej druri, vendi ynë do të vizitohet nga miku I sinqertë dhe lider I madh, jo vetëm I Republikës Popullore të Kinës, por do thosha një nga liderët më të rëndësishëm botëror, miku ynë I sinqertë, të cilin duam ta presim në atmosferën më të mirë dhe mënyrën më të bukur të mundshme. Xi Jinping, tha Vucic në fjalën e tij.